Unë jam martu me që 20 vjet në Kosovë, me një kosovare, jetoj në Gjermani, amo na shkojmë shpesh edhe ka familje edhe burri jem edhe këtu edhe atje. E gjithë kum ni për këtë Adem Jashari, e kini edhe aeroporti atje, atëherë më ka interesu kush është ky, pse e kanë bo edhe aeroporti për to e kështu. E tu vet njonin, tu vit tjetrin e kështu, atëherë ma shumë më ka interesu, atëherë ja nisa edhe pak kështu në për interneta, në për librat, në për adin, me këqyr kush u kon aje, pse. Qaq mu ka interesu dhe më ka pëlqy historia tina, e kum shkru një libër se e pova se s'ka asnjë libër në Gjermani për to, tash pse mos me ni jemnin tina edhe tjetër ka, jo veç në Kosovë për shembull. Mas pari kum dosht me qitë edhe knina libren për me ditë edhe këta knina që kanë hekt atëherë kosovarët, se shumë kush e din veç historia e Serbisë, e din që kanë thonë, që kanë shkru këta. E kërkush nuk din tamon në Kosovë çka u konë. Adem Jashari është një njeri që o qun kame dhe që nuk e ka ljon për shembull sërbt atëherë me qitë poshte, nuk e ka ljon adin, nuk o tut, e ka hek edhe pak tutë e njerëzit në Kosovë, adin. Ai u kon një libra du të me tonë me lexu është jo veç biografia tina, po është edhe shkrume kështu kur e lexon me lexu me qef, adin. Do shta me bo një libër, jo veç me lexu biografin, se kështu qysh u le, qysh u rrit, pse ja ka nis, adin, se ka po qysh është në shkollë, qysh është kështu jeta e gjithë, adin, nuk e kam pos njerëzit qysh me thonë, në drejt kur gjo, adin. Libra tash shitet që tu në Gjermani, në Austri, në Zvicër, e në shumë pjesë Europës po shitet libra online, amo unë e kom pas qef edhe në Kosovë me adin me shproza, qysh me thonë këtë libra? Po, se shumë kush tash ja kum nu mene në Kosovë din me lexu e me shkru gjermanisht.